Për shëndetjen zënës të dashur, mirë se po takohemi për sëri për të mbajtur orën e gjuhës shqipe për klasën e shtatë. Njësia për sot është, ftesat dhe kërkesat, fusha e kurikullës, gjuhët dhe komunikimi, lënda, gjuhë shqipe, klasa shtatë, shkala 3, mësim dhe nëse qëndresa i brajberisha. rezultatet e të nëzënit për orë mësimore, për dorë shprejhje të përshtachme kur fëton dikë, shkryuan një kërkes për ndo qëllim të caktuar, fjallët kyç, qëllim, adres, kërkes, arsye. Teksti mësimor, gjuha shqipe shtatë. Qëka janë ftesat? Ftesat, pavarësisht nga rasti dhe qëllimi, kanë struktur të thjesht dhe të qartë. Kur ftojmë dikë, duhet të shënojmë qartë se përse e ftojmë, ku dhe kur do të organizohet veprimtaria për katëse. Brendia e ftesës duhet të përcjelë respekt dhe dashuri për një reun të cilit i drejtohemi. Në ekranet tuaja është shfaqur një loj ftese në ko pandemije, që ndoshta mund të apërcil në një mesaj në vete. Qka duhet të përmbaj një ftesë? Ftesa mund të përmbaj shprejhje si këto, për ne, apo për mua, do të ishte kënaqësi e veçant, apo për ne, do të ishte kënaqësi e madhe. Do të gëzoheshim shumë. Me këtë rast, do të keni mundësi të njiheni, apo me këtë rast, do të keni mundësi të takoheni me. Tri pika, mund të vazhdo një ftesen ashtu ku gjendeni do të isha i lumëtur. Ftes. Ka marë si shambull një ftes i një fëmije të rëmbëdhjet veqar që dëshiron të afestoj dit lindjen dhe dëshiron i ke të i ketë pranishëm shokët dhe shokët e klasës. I dashur flamur. Të djelen me tre shkurt kam dit lindjen mbush 13 vjeq. Kam ftuar për të festuar dit edhe shokët e shoqet e klasës. Kam shumë dëshirë të jesh edhe ti, që tani kam filluar për përgaditjet. Babaj më ka siguruar muzikën. Blerta me shoqet e saj ka marë përsi për të zbukuroj mjedisin mamaja ka filluar që tani për gaditjet. Do të ham e do të pim, mbi të gjitha do të kërcem, do të jemi krejtë lirë. besoj do të kënaqësh. Të presim të djelen me tre shkurt në orën djetë në shtëpin tonë. Për qafime, andim. Këtu i pra kemi disa loje të ftesave për raste të veçanta. Si duhet të jetë përgjigja e një ftese? Përgjigja një ftese mund të jetë pozitive ose negative. Në të dyja rastet duhet të jetë e shkryuar me kulturë duke për cilu respekt për atë që ju kaftuar. Si bëhet përgjigja njëftese? Përgjigje pozitive dhe përgjigje negative. Te përgjigjet pozitive kemi. Ju falenderoj. Për mua është kënaqësi e madhe jam thellësisht i prekur nga, jam shumë i gëzuar, ndërsa të përgjigjet negative, më vjen shumë keqë. Sigurisht që të përgjigja negative mund të vazhdoj e të regon arsyën se pse nuk mund të merë pjesë nëftesën që i është bërë, apo në ahengun që i është bërë. Ju falenderoj, por fatketsisht nuk mund të jem shambull pjesë e organizimit të ditlindje suaj. Qka janë kërkesat? Kërkesat duhet të jenë tekste shumë të qarta. Në to përshkryhet arsyja e bërjes së kërkesës me një gjutë të thjeshtë dhe teknike. Kërkesat bëhen për qëllime të ndryshme. Kërkesat mund të jenë nga më të ndryshmet, por ndjekin një struktur të ndjajshme. Cilat janë lojet e kërkesave? Lojet e kërkesave mund të jenë i kemi marë disa shemboj, edhe pse lojet kërkesave kemi të mjaftueshme, mirë po për t'i paracitur para juve i kemi përzgjedhur vetën disa. Prindërit mund t'i bëjnë shkollës një kërkes për lirimin e fëmijës të tyre për qëllime udhtimi. Puntorët bëjnë kërkesa për pushime, për ngritje në detyr edhe një kërkes tjetër që ndoshtë të ndonjerë mund të hasni, ose mund të abëni ju vetë, për rritje të rogës apo të pagës. Si fillon dhe si mbaron një kërkes? Kërkoj nga, gjithmon kërkesa duhet të filloj me një kërkes, kërkoj nga institucioni apo qka do qoftë, duke ju falenderuar para prakisht për shqyrtimin e kërkesës sime. Mbete me shpres se kërkesa ime do të hasë në mirë kuptimin tuaj. Kërkesa duhet të përmbaj data dhe saktësime tjera të domozdoshme në qëfar forme duhet të jetë një kërkes. Kërkesa duhet të jetë në formën e shkryuar dhe në asë një mënyrë gojaresht, apo në telefon, sepse nuk do të amarin përgjigjen nga institucioni të cilit ju kemi drejtuar. Zakonisht, egzistojnë formular të ndryshëm në për institucione, varësisht nga kërkesa. I kemi disa shambuj se si mund të duket një kërkes e shkryuar me shkrymin ton dhe një kërkes tjetër e shkryuar në mënyrë kompjuterike edhe pse përgjigjen mund të amarim nga të dyjat sepse presin përgjigje nuk është shumë e rëndësishme në qëfar mënyre është shënuar, por kërkesa ta ke qëlimin e caktuar. Falimin derit për vëmendje në zënës të dashur. Takohemi orën tjetër.